thënë, tani çfarë po kuptojmë ne këtu? Alqi Blako, Lefter Koka, Taulan Tush, Erben Ameta janë koka turku. Ka një përpjekje për të bërë disa viktima për të shpëtuar Ajdutin e Madh. Kjo gjë tani ulëret nga të gjitha anët, sepse, siç dosje ne kemi lexuar të gjithë para se të fliste Erben Ametaj, në qoftë se ti, një njeri që nuk ka firmë, do ta burgosësh, dhe dirama që jep bonus për firmë që ekziston, nuk i bën hetim pasuror, pra këtij që nuk ka firma në dosje, i nis hetim pasuror. Edi Rama që ka firmë të vetën, që i hedh ashtu fap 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 siç e ta vet, nuk i bën hetim pasuror. Erjon Veliaj ka firmë të vetën që ka nashkalu Këshillin Bashkiak, nuk i bën hetim pasuror, por i bën Erben Ametajt hetim pasuror. Pra që këtu ne kemi një tentativë nga ta langarajt e spakut, këtu s'ka ngel shqiptar që nuk e di që me inceneratorët është bërë deti kosë. Mo po jam pagu media, fushatat, partisë socialiste, qatë dush, jam bler zgjedhjet, jam bler lobistet gjitha, përveç lekve që kanë fut në gjep. Dhe, me që këtu është bërë deti kosë, qatë duhet bëjmë? Ne nuk duhet kapim Hajdutin e Madh, po do i hedhim sy shqiptarve që ne i dham fund pandësh kushmëris, duke godit Taulan Tushën, Lefter Kokën, Erben Ametajn. Ndërko që i japim fund pandësh kushmëris, duke amnistuar Ajdutin e Madh. Ka që është historie spakut, dhe prandaj vike ajo që kam i den më shumë pran mandit se sa pran batonit, që vërtet intervista e Erben Ametajt pati vlerë politike për të na tregu si çfarë, kush është ai bataku i rilindjes, por ka vlerë edhe nga pikpamja e zbardhjes së kësaj dosje. Se kur Erben Ametaj thot nuk ka mund fuqin, edhe po t'i kem shok dy Klodianët, të vë gjithë shtetin në punë, e jep shumë qartë. Dhe unë po t'isha prokuror i spakut, që doja jo të bëja drejtësime, se drejtësin as në hëndër nuk e mendojnë ata se mund të bëjnë, po t'isha që të pak të ndoja të rrugaja një lloj fytyre, do nëzitoja me vrap atë Mirel Mërtirin dhe Erben Ametajn, ti merja në pyetje. I merë janë pytje, që janë këto akuza që thuti për Edi Ramën, që janë këta pronar të fshet për cilët ti na flet, a i blerimi, ja, këtu jemi, taj, një sekund, këtu jemi. Pra, spaku se nuk do, spaku thot, ku ka, na kapi ne kë hal, që foli Erben Ametaj dhe ne duhet zbardhim një gjë që duham të varrosim. Kalkuluar të lajnë duart pas intervistës Erben Ametaj, ja pse ka rëndësi, zoti Hajju, sepse kompania e përmendur, ka larë duar të jemi tërhequr ka 2 vjetë. Dhe e dje, heshtje totale, nuk eksistonte. Shkojmë pak tek inserti 6.